është një investim bashkisë Durrësi, i cili është në zonën e Shkallnurit, investim bashkisë me një shifër 7 milion lek, e cila zgjidh përfundimisht problemin e lëvizjes së makinave, por edhe të njerëzve në këmbë të kësaj zone, infrastrukturë të masë e rënduar, rruga plotëson standardet, kemi futur gjithë tubacionet e nevojshme dhe gjithë infrastrukturën e nevojshme për një rrugë normale. U shpresoj si që kemi vazhduar në këtë zonë, do të vazhdojmë në gjithë zonat rurale të qytetit Durrësit për të përmirësuar cilësinë e jetës banorëve në këto zona.